O Edisono. O Zot na bëj ma Bismillah. Bashka kjo se bashka me qef. O Zot na bëj ma. S'dashke leke. Vetu, vetu se me to fare. Vetu se me to fare. Na bëj, na bëj përshëndetje, o Edison. Na bëj shoku përshëndetje atje. Bekoj ujti, bekoj qofte në ujtin e bikua, ujtin e bikua. Çik përshëndesim çik. Bekoj ujti, bekoj ujti. Ha. Dëgjo e pas, do morësh lekët ti, leje ti. Po jemi tu falë me Po leje pra maroj falja. Ne jemi muslimanë be. Si që e këti? Po, po. Po ha pra. Po. Edison. Respektoj njerëzit. Po ty ta bëf zotën, po jemi tu falë. Po po pa. Po ti je, po ti je ortodoks be? Pse pse bë kështu ti? më? Po një zot, po unë e besoj ke zot. A, besoj ke gjithë, shumë mirë. Zot e parë në mrap. Mirë, trurit zoti është. Po? Ja. Ti Kush?